Ambasada suedeze në bashkëpunim me Bashkinë Tiranë dhe Radio Televizionin Shqiptar përcollën live në sheshin Italia emocionet e natës finale të Eurovision 2024. Nëpërmjet një monitori gjigant, ndar të dashës të Eurovisionit dhe qytetarë të shumtë ndoqën spektaklin, teksa shprehën emocionet e tyre për këtë event të rëndësishëm të muzikës europiane, pjesë të cilit prej vitesh është edhe Shqipëria. They're very engaged, they're very happy, you know, they cheer. Duket si qytetarët janë të lumtur, po e shijojnë këtë natë dhe po argëtohen. Ndihem i keqartur që Besa nuk arriti të kualifikohej, sepse nëse Besa do të shkonte në finale, ky shesh do ishte edhe më plot. Shumë e bukur, shumë e bukur. Kur ka bërë tifo sonte? Ukraina, jemi nga Ukraina. Po, state of leadership. Kam 7 vjet që jetoj këtu. Kishë Shqipëria doli, po sot do bëjmë tifo për vendet e tjera. Për cilin vend konkretisht? Personalisht për Italinë. I keni ndjekur këngët e Eurovisionit, si ju duken këtë vit? Është çdo gjë shumë e bukur, efektet dhe fakti që ambasada suedeze sot në mbledhje është një ditë festive. Festivalin Europian të këngës shqiptarët e kanë ndjekur tradicionalisht ndër vite, si një ndër ngjarjet më të rëndësishme kulturore. Në shesh nuk munguan as të rinjt, të cilët shijuan natën festive në tingujt të muzikës. Atmosfera shumë e bukur, fantastike. Jemi mbledhur gjithë me iniciativën e bashkisë dhe sidomos edhe ambasadës suedeze. Suedia. E ko jeni sonte? Një Eurovision ndryshe, po e shijojmë, te për bukur, shumë knajsit, jemi këtu sot. Se në Suedi duhet shumë Eurovisioni dhe këtu po e shijojmë, është një natë veçantë. Finalja e madhe Eurovision 2024 u transmetua drejt për drejt në RTS1, RTS Muzik dhe Radio Tirana 1.